Dita dhe mirëserë, do të jemi në MCN Ekonominë në takimin e parë për këtë javë. Ditën e sotme do të flasim për financimin e pushtetit vendor, sipas një raporti të Ministrisë së Financave për vitin 2021, një raport i dal vetëm pak ditë më parë, rezulton se 26 bashki të vendit paraqiten me probleme financiare, edhe pse të ardhurat dhe financimet për to kanë ardhur në rritje, dhe gjithë kjo situatë, ose të paktën financimet e bashkive kanë munguar, kanë qenë të ulta, ato kanë qenë vetëm në një drejtim, dhe për rritjen e pagave të punonjësve. Ndjekim materialin. Bilanci qeveritar për buxhetin e pushtetit vendor ka rezultuar negativ. Nga 61 bashki të vendit, 14 rezultojnë me probleme, 10 prej tyre ndodhen në vështirësi ekonomike, ndërsa 2 paraqiten në kushte të vështira financiare. Fondet që jepen në formën e transfertave nga qeveria dëshmojnë situatën e pastabilizuar, si dhe mungesën e një sistemi të decentralizuar në Shqipëri. Në vitin 2021, sipas raportit të Ministrisë së Financave dhe Portës Vendore, të ardhurat në buxhetin e bashkive kanë qënë më të larta krahasuar me një vit më parë. Megjithatë, investimet kanë mbetur prapa pasi ka pasur shpenzime më të mëdha për pagat dhe funksionimin e administratës. Referuar të dhënave, bashkit për këtë periudhë mblodhën 29 miliard lek, duke rezultuar kështu me një rritje me rreth 22% krahasuar me nivelin e vitit 2020. Kontributin kryesor në të ardhurat nga burimet e tyre vjetore e ka dhënë taksa e ndikimit në infrastruktur për ndërtimet e reja dhe taksa mbi pasuritë e paluajtshme me një vlerë rreth 86% të totalit. Pavarësisht indeksit pozitiv të rritjes të të ardhurave, shumë bashki kanë varësi nga fondet që ju jep qeveria në formën e transfertave, të cilat shënuan një nivel prej rreth 27.2 miliard lek, rritje vjetore kjo me 6.6%. Si pas raportit të planifikimit afatmesëm, nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë për pushtetin vendor, transfertat e pakushtëzuara për bashkit nga viti 2022 deri në vitin 2025 do të pësojnë rritje me më tepër se 40 miliard lek. Mirë, prezentoj me njëherë të ftuarit e mi për ditën e sotme, më është bashkuar në studio, Zoti Xhelal Mziu, deputeti Partisë Demokratike, njëkohësisht dhe ish kryetari i Bashkisë së Kamzës, kënaqësi t'ju kemë në studio. Anton Duro, pedagog, ekspert e ekonomie, dhe Zoti Agron Haxhimali, ekspert i çështjeve të pushtetit vendor. Gjithashtu kënaqësi t'ju kemë në studio. Faleminderit, përshëndetje. Kemi 6 vjet reformë territoriale, pra aplikim të saj, që në fakt u promovua nga qeveria se do të zgjidhte shumë problematika të mbartura të pushtetit vendor. Po ndërkohë kemi një tjetër raport i dal vetëm pak ditë më parë, po nga vetë qeveria që bën një skaner në fakt të dështimit. Ka dështim financiar, që shifrat e tregojnë siç ndoqëm dhe nga materiali. Në aspektin politik, në fakt dështimi është dyfishse. Këta personazhe, këta drejtues bashkisë, në fakt janë zgjedhur vetë nga kryeministri dhe pas një llojgare. Problemi ku qëndron, Zoti Mziu, te kufijtë e rinj, te ekzistenca e komuniteteve, inekzistenca e komuniteteve kohezive, pra që nuk reagojnë, te kandidatët e gabuar apo te varësia që kanë pushtetet lokale nga pushteti qendror? A e shpandohin në reformën teritoriale të vitit 2014, tregon thjesht raporti që ne po lexojmë sot. Në këtë raport jep atë se çfarë shoqata bashkive në atë periudhë, opozita në një farë mënyrë, pavarësisht nuk u bë pjesë e reformës, ngritën që nuk është vetëm thjesht një ndarje me lapsë se si do tjetë forma e bashkive, pra duke i zvogluar nga 373 njësi në vetëm gjithë një bashki, por kështë të bënte autonomia vendore, ose më sakt kompetenca dhe ligji i financave publike për pushtetin vendor për t'i dhënë vërtet autonominë e duhur. Dhe në atë periudhë mbaj mend që u bën shumë trumbetime që tashmë do t'jetë pranë qytetarëve, dhe në fakt jo vetëm që nuk është pranë qytetarëve, por kjo ndarje ka bërë që të centralizohet shërbimin ndaj qytetarëve. Distanca e sidomos e zonave rurale në raport me bashkinë është rritur ndjeshëm, dhe çfarë do të thotë që ka ndikuar ndjeshëm në shpopullimin e këtyre zonave, pra nuk ka dhënë efektet në aspektin formal ose gjeografik të ndarjes, në aspektin e kompetencës financiare, tregusit janë përkesuar në raport me para 2015. Për shembull, nëse ju kujtohet, atëherë thuj që pushteti vendor do të përfitoj 80 milion euro dhe ishte një nga kauzat kryesore të mazhorancës së sotme që e shiste në tregun mediatik, por në fakt
po të shosh dhe raportin e fundit, del që jo vetëm që nuk është kursier, po përkundrazi është difishuar pothuajse numrit punësuarve në pushtetin vendor, në raport me para 2015, dhe ndërkohë është rritur shumë herë më shumë niveli i pagave, dhe të gjithë tregusit makro që i përkasin pushtetit vendor kanë shkuar po themi në regres me para 2015. Pra, çfarë do të themi që nuk e luajti rolin e saj çfarë kishte reforma në vitin 2014 dhe në të gjitha termat ajo është më keq se sa atëherë. Jo, në fakt si kryetari bashkisë së Kamzës keni pasur një situatë goxha të mirë. Në mos gaboj gjatë periudhës që është drejtuar nga ju bashkia ka qenë renditur në vendin e parë për sa i përket të gjithë ecurisë së punës të institucionit. Ajo është ka qenë më kryesorja është që... Më falë, është në vend të 10 vjetë sot, si pas këti raporti. Po, ka qenë, si pas gjithë klasifikime që bëjë atëherë, rënditë është në bashkia me performanse më të mirë financiare. Kjo vine për shkak të disa tregusve që merëshin, po themi, nga thesari dhe taurat e bashkisa po shpenzimet, dhe ka patur performanse më të mirë financiare, sepse ka thyrë dy rekorde, e para ka qenë sepse në 12 vite që kam drejtuar bashkinë e Kamzës shkonte 60-70% e buxhetit bashkisë shkonte për investime publike, që është tregusi më i mirë për një bashki, dhe së dyti, tregusi që kështë të bënte me fondin e pagave dhe sigurimi shoqërore, vazhdimisht ka qenë në intervalin 18-20%, pra çfarë thotë që konsumoi shumë pak për pjesën e administratës. E ku në këta ndodhë sot kemi tregus vërtet shumë të këqin raport me atëherë, dhe ajo çfarë duhet them, pavarësisht se atëherë kam qenë bashkia e vetme, sidomos në 2015-2019, kur kishim bënë me qeverin Rama, ku u cënuam ne si bashki, nuk merë një masin nga këto fondet që shpërndan dhe qeveria, dhe ma dhe vetëm bashkia Kamzës ishte institucioni që ishte më e prekur, por edhe në statistik në fund të vitit 2017, ditë them këten që në vetëm 3% të fondeve që janë dhënë nga qeveria përfituan 15 bashki, pavarësisht se ne ishim 15 bashki, po kishim rreth 35 apo 20% të popullsisë që menaxhohej nga të djathët, dhe 97% e këtij fondi ishte marrë, po themi, nga pushteti që drejtojnë nga të majtët. Pra çfarë do të them që edhe pse financat ishin më të kufizuara, performanca ishte më mirë. Sot nuk ndodh kjo situatë, nuk ndodh kjo situatë sepse nuk ka një autonomi, së dyti nuk ka një përgjegjshmëri, po themi, të administratorëve të bashkisë, dhe ajo është fransh më kryesorja, vetë qeveria, që ne sot kemi në pushtet, jo vetëm në pushtetin vendor, por edhe në pushtetin qendror, prirët saj kryesorja ka rritjen e numrit punësuarve duke i përdorë si një instrument për fushatat zgjedhore. Dhe mjafton po të shohësh vetëm në 3-4 vitet e fundit është rritur më shumë se sa 25.000 deri në 30.000 numrit punësuarve në administratë shtetërore, dhe unë gjerasin për të thënë një fakt që Shqipëria është vendi i tretë në Evropë për sa i përket përqindjes në administratën shtetërore, 26.5% zë administratën shtetërore, dhe mos harrojmë, kemi paranesh vetëm Danimarka dhe Norvegjia, dy vendet të cilët kanë shumë standarde dhe pritet për të filluar ajo dita e punës vetëm me 4 orë dhe jo me 8 orë. Pra, kjo është standardi. Sot, pushteti vendor, duke qenë 100% moniste vetëm me partijës socialiste, i ka imponuar gjithë drejtuesit e këtyre bashkive që të rrisin numrin e administratës shtetërore se konvertohet në më shumë vota në zgjedhjet e radhës. E qartë. Haxhimali, në një pamje të partë situatës? Atëre, pamje pare situatës janë disa elementu. Unë ndaj të situatë, le themi, problematike, që kryeministri me drejt vetëm i konstatoj, por nuk jenë lajmet e reja, ne i kemi konstatuar herë detyrimet, borxhet, problemet, numrin e punojve, mungesën e uljen e rritjen e shpenzimeve, mungesa e investime, por unë ndaj kështu, le themi çështja e leadershipit dhe kapaciteteve administrative zë i mas 30%, ndërsa sistemi organizativ dhe modeli që kemi sot në TRS-i është pjesë shumë e rëndësishme që kemi këtë lloj situate. Kur shkoj te leadershipi, e referoj pak në anomalia 30 qershorit dhe mungesa e këshillave pluraliste
e ka dëmtuar jashtë mase këtë çështje në sepse këshillat janë ato organet përfaqësuese ato që e shtyn kryetarin në drejtimin e dur të rrisi shpenzimet, të mos rrisi shpenzimet, të bëj kujdes për organigramën, për strukturën. Fakti që janë i njëjti profil politik, presioni brendshëm është i ulë dhe ky ka të ndikimin që u përmend. Logoridhënia është i element tjetër, përgjegjshmëria sigurisht ka ndikuar, por mos harrojmë që ai niveli ekonomik në shkallë kombëtare i Shqipërisë është i problem shumë i madh. Pse e them këtë? Sepse ka dy grupet kryesore të taksa paguze, qoftë qytetarët, qoftë edhe bizneset me këtë nivel ekonomie që kanë ato ndeshën përballë me paktin jo të dëshirës për të paguar detyrimet në nivel vendor, por jo vetëm, por ndeshën edhe me paktin e pamundësis për të paguar. Kjo çfarë do të thotë që a është niveli ekonomik sot i bashkive shqiptare që ne të kemi këtë nivel të ardhurash? Kjo ka një pikë pyetje shumë të madhe. Unë mendoj që performanca e bashkive duhet të ishte në fakt më ndryshe. Ato duhet ta zgjeronin bazën e tatim pagoze, duhet mblidhin më shumë të ardhura se sa ta rritnin shkallën e të ardhura aty ku është rritur. Pra, është shumë komplekse, ka një sërë faktorës që kemi këtë lloj gjendje, por nëse i referohemi vetëm thjesht dy argumenta borxhit. Në thënë drejtën, ne duhet të themi që performanca e bashkive në drejtim shlyerjes së borxhit nga 2015 në 2022 ka pasur një farë progresi, ka qenë rreth 12 miliard lekë, sot kemi 6.5 miliard lekë. Sigurisht kanë shlyer borxh, kanë marrë dhe borxhet detyrime të reja. Nuk o lajmi mirë të kesh borxhe, por nuk është për të vu kujen dhe për katastrofë. Edhe e thonë nga kryeministri që është një etalon i marrjes së borxhit për qeverinë qendrore, kjo nuk më thotë në gjë shumë të madhe. E thonë nga një kryeministër që ka qenë kryetar bashkie dhe të ketë ato lloj komunikimi të një anshëm me të zgjedhurit që duhet t'i trajtonte si koleg dhe kjo nuk më sjell asnjë gjë të mirë në përmirësimin e marrëdhënieve ndërinstitucionale. Pavarësisht anomalive, po bashkitë janë institucione kushtetuese, me to duhet ndërtosh marrëdhënie të tilla për të zgjidhur problemin. Konstatimet i kemi bërë, ne kemi në studion tuaj kemi diskutuar për këtë borxh disa herë, për taksën e ndërtesës disa herë, për taksën e pasurisë, për ujin, për menaxhimin e mbetjeve. Të konstatosh nuk është zgjidhje. Ai ka detyrë primare se është kryeministri i Shqipërisë, t'i japë zgjidhje, t'i mbështesë me burimet kombëtare bashkitë më shumë. Dhe përsa i përket burimeve duro, në fakt financimet e qeverisë për pushtetin lokal kanë ardhur në rritje dhe kanë ndotur e kundërta në krahun tjetër. O performanca e bashkive ka ardhur në rënje. Shiko, unë do ta zgjeroja pak diskutimin tim pikërisht me raportin që ka qeverisja vendore me atë qendrore në Shqipëri. Këtë mesazh shpeshherë kam gjetur edhe gjatë punës time, por kjo është edhe mjaft mirë cituar edhe në literaturë. Nëse do të shohësh nivelin e demokratizimit të një vendi, shiko raportet që ka ky vend midis qeverisës qendrore dhe vendore. Dhe në këtë aspekt përmirësimet nuk janë okay, ka përmirësime, por këto përmirësime nuk kanë thyer pikërisht këto balanca që unë do të them. Pra, buxheti i qeverisës vendore ngelet përsëri në nivelin 2.8-3%, i cili të paktën në 4-5 vitet e fundit ngelet i pandryshuar. Dhe ndërkohë që qeveria qendrore harxhon rreth 29%. Pra mbetemi përsëri në raportin 1-10 deri diku. Pra në këtë aspekt unë them që shumë pak ka ndryshuar. Tani trendi i përmirësimit të ardhurave vendore dhe një pjesë të ardhurave vjen edhe si rezultat, unë besoj edhe si rezultat i disa ndikimeve që ka dhënë reforma administrative territoriale, por edhe disa presioneve të shtuara që kanë ndodhur nga qeveria qendrore. Për shembull, nëse do të flasim për taksa e pasurisë ka pasur ndër vite një performancë të ulët. Ajo u gjendën në ligj që në vitin 1994, mos gaboj, ndërkohë që bashkitë janë kujtuar, u zgjuan për të filluar dhe të menaxhuar taksën e pasurisë, si një nga burimet kryesore të taksave vendore vetëm vitin 2018. Kur qeveria qendrore ngriti këmbën e kësaj takse, ndërtoi solli një reformë e cila për hir të vërtetës ende nuk ka dhënë rezultate të pritshme, diku justifikohet edhe me dy krizat që ne kaluam, por unë nuk besoj që është tillë situata për të justifikuar me këto dy kriza sepse kishte shumë për të bërë. Por taksa vendore pra duhet ishte burimi kryesor i bashkive dhe
Kam pasur apo jo bashkit mundësim për të menaxhuar këtë taks, për të arritur ke kjo taks, për të rritur burimet e tyre të financimit, kjo është një tjetër diskutim, unë besoj që kjo nuk i shkëputet kontekstit përgjithshëm. Por sa herë që qeveria qendrore ka bërë presione tek bashkitë, atëherë bashkitë janë zgjuar. Kjo tregon edhe një mungesë, le të themi, angazhimi pikërisht të bashkisë, të kryetarëve të bashkisë për të përfaqësuar atë elektoral për cilën janë zgjedhur. Kështu që në këtë aspekt unë shikoj një raport të përmirësuar i cili duket në gjitha shifrat që ne kemi, por pikërisht elementi i demokratizimit, elementi i ndërgjegjësimit të bashkisë, unë besoj që e ka humbur garën e saj me kohën. Kjo është konkluzioni që unë them. Edhe pse reforma administrative ka filluar në vitin 2014, ajo ka sjellë disa rezultate pozitive. Zoti Ziu kishte këndvështrimin e tij dhe padyshim që edhe ajo mund të jetë në një mënyrë këndvështrimi, por në aspektin financiar disa elemente pozitive kanë. Nëse do të bëjmë këtë krahasim me kohën, unë them që bashkitë kanë humbur garën e tyre me kohën. Shumë më tepër duhet kishte ndodhur, pritshmëritë për reformën administrative territoriale ishin shumë të mëdha. Kjo ka ndryshuar pak situatën. Ky është këndvështrimi i përgjithshëm. Më pas e detajojmë se mund të flasim shumë në detaj më pas për kadastrin fiskale, çfarë ndodhi me taksën e pasurisë, cilat janë potencialet e saj, a mund të shkëputet qeverisja vendore për të arritur një autonomi financiare, sepse nuk mund të perceptojmë një autonomi politike pa një autonomi financiare. Kjo është e pa perceptueshme. Pra, nëse ligji kërkon që bashkitë kenë këtë autonomi të vendosjes së pushtetit vendor, po pa para nuk mund të arrish asgjë. Kështu që këto kufizime pastaj sjellin dhe cikle vicioze të cilat ne ndodhemi tani. Do ndalim te këto. Patjetër. Absolutisht zoti Duro jep argumentat në aspektin e jashtëm që shef të shifrave që ka një performance pozitive duket, por nëse futesh në thelbun, do jap tre argumenta për të treguar një herë që performanca nuk është rregulluar, por hilja që ka përdorur qeveria tregon sikur ka patur një trend rritje. Së pari duhet të them, në vitin 2015 dhe deri në 2017 pati një delegim kompetencash, ishin 7 kompetencat që do t'i delegonte, dhe delegimi këtyre kompetencave së pari në herë nuk sjell asnjë lloj tardhash për bashkinë. Së dyti, kompetencat që nuk ka asnjë lloj kompetence për ato funksione që ajo ka kaluar, dhe së treti, ato kanë bën vetëm me nivel pagash, dhe hilja e parë e qeverisë që ka përdorur ka qenë kjo, sepse dhënia e pagave të personelit para shkollore, apo të personelit ndihmës, apo të zgjat fikseve, apo të tjera që janë, është vetëm thjesht përpilimi i nivelit pagave. Dhe kjo po ta shohësh, vjen dhe grafiku që e kemi në përball, vjen në rritje. Pra nuk është kompetencë së pari dhe së dyti është madje një kosto shtesë për pushtetin vendor, sepse detirohesh për të patur punojës për të bërë nivelin e pagave, pra është thjesht një paratë që nuk e jep pushteti qendror, po e jep vendori dhe ka rritur kostën. Së dyti, instrument tjetër që ka ndikuar negativisht, sidomos paktën për vitin 2021 të performancës, është tërmeti. Po ta shohësh në tre qarqe që kanë ndodhur, po themi në qarkun e Tiranës, në qarkun e Durrësit dhe në qarkun e Lezhës, ka një numër të konsiderueshëm që është bërë implementimi nëpërmjet bashkive dhe këtë ja atribuojnë, po themi, këtyre bashkive. Dhe të gjitha këto bashki po ta shohësh ka një performancë pozitive në investime, në fakt nuk është atribut i pushtetit vendor, por ka ardhur për shkak të injektim i nga jashtë, po themi që është bërë, pra janë para të marra kredi apo të donacione të huaja, të cilët është bërë nëpërmjet këtyre bashkive. Dhe së treti, një tjetër instrument, po të shohësh Bashkia e Tiranës është aktori kryesor i pushtetit vendor, madje në disa parametra e tejkalon 60 bashkitë të tjera. Pra shpresohet vetëm për vitin e kaluar Bashkia e Tiranës ka grumbulluar 750 milion euro. Pra, edhe ky rregullimi performancës nuk ka shkuar, po themi, për gjitha bashkitë, po është vetëm një bashki. Edhe kjo bashki ka ardhur për shkak të rritjes së ndërtimeve që kanë ndodhur, po mos harrojmë që ka tarifën më të lartë vetëm në Shqipëri, por madje mund të jetë rekord, po themi, edhe për vendet e tjera. Po sërish që nuk po merrem me këtë pjesë, po duhet të them që kjo është një fasho që ka përfituar vetëm Bashkia e Tiranës. Pra, në të tre këto argumente duhet të them që në finale, pavarësisht grafikut, ne jemi shumë pak ose më saktë tarët që kryon pushteti vendor, në raport edhe me vendet e rajonit, jemi shumë larg këtyre. Mirë, do ndikim dhe një deklaratë të kryeministrit se çfarë ka thënë për sa i përket situatës dhe e komentojmë atë. Dhe në qoftë se bashkit nuk fillojnë realisht dhe seriozisht mendojnë për të shtuar burimet
e tyre financiare me të ardhura që burojnë nga tregu. Është e dhëna më dramatike e të gjithë këtyre 30 viteve që volumi i aktiviteteve që lidhin drejt për drejt bashkit me krijimin e të ardhurave jo buxhetore është minimal afër zeros. Është e pamundur që ne akoma sot në nivel bashkiak, që nga Tirana që është kryesoria dhe deri te bashkia më e fundit, nuk kemi asnjë aktivitet ekonomik të pavarur që prodhon të ardhura, duke filluar nga ndërtimi, Mirë, në fakt, Kryeministri Rama e ka vlerësuar si performancën financiare më dramatike të 30 viteve të fundit. Situatën aktuale, Mziu. Është vërtet që është vërtet dramatike, por po shohësh, Kryeministri ka thirrur kryetarët e bashkive, pavarësisht se ka të asaj partie. Zero tolerancë. Edhe jo, nuk besoj se është ky trajtimi që ti mund të bësh aq më tepër me pushtetin vendos që është i pavarur. Edhe sikur të ishin, po themi, thjesht brenda partisë, nuk mund të bësh atë lloj sjellje. Së dyti, një kryeministër mund të ulet edhe në një tryes me pushtetin vendor dhe për të gjetur negociata transferim kompetencash. Por në gjithë thelbin e para përveç presionit që ju bëri, dhe ajo ka të bënte më shumë presion politik dhe për të shërbyer zgjedhjeve që vinë, pra për të qenë më bashkuar pranë partisë. Por nuk është se lëshoj asnjë lloj kompetence, por përkundrazi i vendosin nën presion pra për centralizim kompetencash. Dhe ajo ka filluar tashmë, ka filluar edhe me ujësjellësat, dhe ndërkohë i kërcënoi që do të marrë dhe menaxhimin e bashkisë në administrim. Kjo nuk ndodh në asnjë vend të botës, po themi. Dhe kryeministri nuk ka nevojë për të bërë show, presion etj., por ka sa dush instrumente, edhe nëse do të shohësh, po themi termat e një buxheti, sepse buxheti s'pari kalon në Këshill Bashkiak, pastaj është aprovimi i tij. Po themi që ndodh në këshillin e qarkut, pastaj është dhe sari, pra ka sa dush instrumenta për ta parë nëse është brenda kuadrit ligjor apo jo. Dhe nuk ka nevojë për të bërë presione të tilla. Pra unë quaj thjesht një shantazh të kryeministrit dhe prirja e tij për shkuar drejt centralizimit dhe jo drejt lëshimit kompetencave ndaj këtij pushteti shumë të rëndësishëm për qytetarët. Haxhimali. Shiko, ndaj të jetin mendim edhe mendoj që është prak fushat elektorale, aje përcoli mesajin e vetë edhe u shpajsua në i parë mënyre, pasi qytetarët në tërsi janë të pa knaqur me shërbimet dhe tashmë kush e ka përgjegjësinë. Atëherë gjejmë rastin më të mirë përgjegjësinë e kanë krye bashkiakës, s'kanë bërë këtë, që në fakt ashtu janë, por nuk është përgjegjësia drejt për drejt vetëm me atyre. Por ai në prag fushate përcoli dhe mesazhin e pikpyetjes për të rikandiduar, duke konstatuar me drejt problemet dhe duke marrë atë flamurin e konstatimit ngjarjeve zgjidhje probleme, unë e di këtë, ja, nuk jemi mirë si vend me ekonomi, me shërbime, pasi kemi pas këto bashkitja, tash do vinë zgjedhjet, unë do them këtë, do bëj këtë. Pra, ai arti i bërit politik kështu populiste, ai ja arriti qëllimit, por për mua ka një defekt tjetër që nuk. Pra e tha zotim Ziu, në qofë se i ke brënda partisë të ndë mblidhin në i salë tjetër, është qështja jote ta bëjt dhe ka drejten, por si kryeministër, unë e shikoja atë në formë një debatin dërë institucional, ato janë pamvashtisht anomalive të 30 qëshorit, ato drejtojnë institucione kushtetuese, nuk i ka krijuar kryeministri shqiptari, ka krijuar kushtetuta Republikës Shqipërisë, ato 61 bashkitë Shqipërisë, ma ato ndërtojnë vetëm dialog. Edhe ai, po si nuk pyeti njëra, ai ka një komunikim të një anshëm, vetëm i kritiko dhe gjithmonë ka bërë dush të totë, të totore, pse nuk e ke mbledh taksën infrastrukturës, pse nuk e mbledh taksën e banesës, dhe ato do të thonë, po, nuk e kemi mbledh se nuk kemi kadastër fiskale, nuk kemi bërë këtë se s'kemi këto arsye, hajde të bëjmë ndryshime ligjore, të kemi politika tjera, praktika tjera, regula dhe procedura të tjera, pse nuk i kemi bërë këtë, mos harrojnë që, zoti Dua ju thot që buxhetin në total për pushtetin e dorë 2.8 deri në 3%. 3. Po e zem 3.2%. Bukur. 3, pra, a s'ka problem. Jemi akoma më të nënfinancuarit në Evropën juglindore, pastaj në Evropë, pastaj në vendet e OECD-s. Vetëm 1% e GDP-s shkon
si transferte pa kushtëzuar për pushtetin vendor. Zotim Ziu, e di kur ishim bashkë të shoqata e bashkive, sa herë kanë propozuar të 61 kryetarët e bashkive që buxheti minimalisht pas reformës, teritoriale me bashkitë, ndaj kishte nevojë të dyfishohesh se zbën. Ashtu i jepsh atë portifol të shëndetshëm bashkive edhe ato leti zgjidhin problemet vet atje bashkë me taksat e tyre që nuk për, nuk mendoj ka vend për kritika dhe duhet ta zgjeroni dhe ato të ardhurat e tyre me patjetër dhe në mënyrë të padiskutueshme apo të ndërtoni njësi fitimprurse apo gjëra të tjera. Por mos harrojmë që ju ke vendosur në ligjin 139/2015 një seri të madhe funksionesh përgjegjësisht, plus dhe këto transferta, transferimi funksioneve të reja që është vetëm një transferta buxhetore, pra bën punën e arktarit, që ato e rrisin grafikun, por nuk japin cilësi shërbimi. Në këtë drejtim e mbylla, unë kam mendoj që duhet të rishikohet edhe kjo sepse ato janë të pavarura, por kryeministri për hir të vërtetës sot e ditë ka mbjellë dhe një kulturë shumë të keqe në sjelljen organizative. Pse? Mos harrojmë ne që ai thotë nuk i kanë syt ke ne. Ashtu me thon drejtën ashtu i kanë syt ke ai. Janë të varur. Por kur bëri rilindjen urbane ne i them shumë mirë mor që e bën. Po ti e projekton, ti e zbaton, ti i bën, pa nuk shkon kjo punë kështu. Bën 100 fshatra, do ta bëj këtë, do ta bëj këtë, do ta bëj atje. Do të pastroj bregdetin, do të pastroj këtë. Po mirë, pra kjo gjë tjetër. Institucione, ai duhet të bëj politike që këto institucione të konsolidohen, të kthehen në njësi ekonomike, në njësi shërbimesh, në njësi prodhuese. Sot janë thjesht konsumator të dy llojeve të buxheteve, të transfertës dhe të ardhurave. Po, por në fakt me këtë ligj të ri normalisht duhet të kishim më tepër autonomi pushteti vendor. Ligjërisht duhet të ishte. Po, në letër, pra në letër, po. Po, pra duhet të ishte më autonom. Në shërbimeve kush e përballon? Ka nevojë për mjete financiare. Ka një sipërfaqe më të madhe administrimi nga krau. Ka nevojë edhe për shërbime më shumë. Po. Por nga krau tjetër kemi edhe qeverinë që dhe po marr shembullin e bashkisë së Himarës për shembull, që thot për shkak të investimeve strategjike të pjesën e tokës, do ja japësh një hoteli të një supermarket si investitor strategjik, do mbledhësh të ardhurat dhe kaq. Praktikisht e përcakton dhe çfarë duhet bëj. Ku është autonomia këtu? Duhet fiks edhe tek ajo pjesë që ka të bëjë edhe një herë kryeministri, duke qenë ish kryetar bashkie, edhe në fakt i din gjitha problemet që ka, edhe kush janë pikat e fortë dhe pikat e dobta dhe e keqja është se nuk e ka përdorur po themi atë përvojën e tij si kryetar bashkie në sensin pozitiv të pushtetit vendor, po gjatë gjithë kësaj periudhe 9 vjeçare ajo ka përdorur si një instrument për ta shtrydhur pushtetin vendor dhe për t'i marrë kompetencat vet. Ai e ka përdorur këtë instrument, po çuajsh ka qenë përpara 2013-s që taksën e biznesit vogël e merrte pushteti vendor. Dhe kryeministri në mënyrë permanente që nga viti 2013 dhe deri më sot ka futur dorën tek kjo taks që kishte të bënte me pushtetin vendor duke e shliruar nga pagesa dhe ndërkohë duke mos e kompensuar, po themi bashkinë. Së dyti po çohesh sa po erdhi kryeministri në pushtet, bllokoi gjitha planet vendore dhe madje thonte që ku kalon rruga kryesore nacionale do të bëhet bllokimi i dhënies leve ndërtimit. Dhe i sungoj shumë bashki. Tjetër, po ta shohim edhe sot kryeministri gjithë ato ndërtesa që janë shumë katshe, duhet ja vetëm dora e kryeministrit. Po, mbi 6 kate nuk mund t'i japi leje bashkia. Vendos vetëm kryeministri. Tjetër, siç ishte rasti i Himarës, por në fakt nuk është vetëm Himara. Vetëm kryeministri ose qeveria duhet përfitoj nga toka, pra vendos nishi kryeministri se kujt ia jap tokën dhe madje jo vetëm nuk është nxjerr në treg, që ta përfitoj me çmim tregu, po shkon ja, po themi, dikujt në 1 euro, pra është vërtet skandaloze. Po të shohësh gjitha vendet e tjera, qoftë edhe Kosova dhe Maqedonia, po Malizi, tre vendet që janë fqinë me ne, kanë kompetenca të jashtëzakonshme. Pra ato morën rent, morën rentën minerare, morën po themi taksën e tokës edhe kur ketë bësh po themi një hidrocentral apo me një investim tjetër, apo po të shohësh ka zyrat katastrale, apo ka menaxhon zyrat e arsimit, po edhe administron arsimin dhe në tek arsimin mesëm dhe dhe tek vendosja, po themi, e personelit apo drejtuse, apo po të shkosh, po themi, tek pushteti i tek shëndetësia, apo mjaft sektor tjerë. Pra, kryeministri e përdor pushtetin vendor si një instrument për ta zhveshur nga kompetencat
për t'i morë këto atribute vetë kryeministri dhe ndërkohë për t'a lënë, po themi, pushtetin vendor pastaj si një tabel për t'a shfryrë tek pushteti tek qytetari që ka qenë pushteti vendore që ka patur fajet që nuk është realizuar këtë lloj shërbimi. Duro. E shetë pavarur pushtetin lokal. Shiko, ndoshta gjithë ky argument politik besoj, unë besoj që mund të lexohet edhe teknikisht. Çfarë ndodh me bashkitë? Bashkitë kanë vite që janë futur në planet buxhetore fatmesme, të cilat duhet të rregullojmë pikërisht gjithë menaxhim buxhetor. Dhe bashkitë kanë planet të miratuara vendore, të cilat duhet të ishin të lidhura me strategjitë kombëtare. Një vend, nëse do të zhvillohet, duhet të ketë një strategji kombëtare. Shqipëria e ka një strategji kombëtare, strategjia për zhvillim, gjithashtu kanë filluar dhe tani strategjitë sektoriale. Dhe këto strategji, në fakt, në nivel vendor, duhet ishin përkthyer tek bashkit në një integrim më të mirë në planet e tyre vendore. Gjithsesi s'ka ndodhur, ose ka ndodhur shumë pak. Pra, shikoni lëvizin që bëjmë bashkit. Bashkit mbeten të varur, ngelen në një pozicion të pandryshuar dhe presin, ndoshta edhe të shahen edhe të anatemohen nga kryeministri. Kështu e lexoj unë. Pra, nëse do të lexojmë të gjitha dokumentet strategjike që prodhojmë bashkit, shihen deficienca të mëdha. Shihen deficienca në planifikimet e të ardhurave, të cilat mbeten përsëri optimiste, për të shtuar nivelin e shpenzimeve dhe ende prodhojmë borxhe të prapambetura, edhe pse niveli i tyre ka rënë. Këshillët bashkiak, të cilët vazhdojnë të mbeten ende fiktive, pra nuk japin një shembull konkret në të gjithë planifikimin buxhetor afatmesëm dhe planifikimin buxhetor afatmesëm në rreth 50% të bashkive, të paktën me raportet e fundit që unë pash në portalin e financave vendore, ndryshojnë planet e tyre në mënyrë të pajustifikueshme. Pra, të gjitha këto që ne folëm, shikohen edhe në dokumentet strategjike që kanë bashkit. A duhet bërë më shumë në këtë drejtim? Çfarë kanë bën? Pikpyetje, pra, unë besoj që ky rreth vicioz duhet të shikohet si nga ana e bashkive, çfarë kanë bërë bashkitë për të rritur kapacitetet e tyre. Pra, kanë rritur numrin e punësuarve, por s'kan rritur kapacitetet njerëzore, kapitali human, i cili duhet shoqëronte anën teknike të këtyre dokumenteve. A është prodhuar? Ka ndodhur? Me sa duket ende jo. Kështu që në këtë aspekt unë them që do të vazhdojë ende një rreth vicioz, nëse bashkinë nuk do të jenë ndërgjësuar për pushtetin e tyre de facto. Pra ato janë kushtetuese, ashtu si thotë Xhumali, por duhet ta përdorin këtë pushtet. Në momentin që nuk e përdorin këtë pushtet dhe nuk ndërgjësohen për pushtetin që kanë, atëherë bëhen shumë të cënueshme. Sepse e thash edhe një herë, nuk mundet të arrish një autonomi vendore pa një autonomi financiare. Dhe në këtë rast qeveria qendrore mund të vazhdojë të lozi përsëri me bashkinë, sepse ajo i siguron një pjesë të ardhurave. Bashkitë në rang kombëtar, duke futur edhe Bashkinë e Tiranës që është një super bashki, në fakt gjithë raportin nëse do të krahasojmë bashkitë e tjera, të ardhurat e tyre janë vetëm 1/3 të shpenzimeve totale. Më pak se 1/3 të shpenzimeve totale. Janë të varura nga buxheti i qeverisë qendrore. Me atë transferën e pakushtëzuar në nivelin 1% të PBB-s, i cili tregohet që rritet, po ai rritet si rezultati i rritjes së PBB-s, sepse PBB-ja rritet dhe raporti i saj padyshim që do të rritet, nuk do të thotë ndonjë gjë të madhe. Kështu që unë besoj që edhe bashkitë duhet kanë shumë hapësira për të punuar brenda konturave të tyre me përmirësimin e të ardhurave dhe padyshim edhe me zërin që duhet dëgjojnë tek qytetari. Edhe në atë aspekt unë besoj që bashkitë kanë, për shkak nëse do të flasim për PBA, PBA-ja ka një proces i buxhetor, ndoshta zoti Mziu mund ta japë një eksperiencë personale, por ka një proces konsultimi, i cili është i saktësuar në ligj. Ne tashmë paralizojmë bashkë me një grup ekspertës, por realizojmë një projekt pilot pikërisht për të matur këtë monitorim social. Se si realizohet ky proces dhe të paktën me rezultatet paraprake rezulton që procesi në tërësinë e tij është fiktiv. Zëri i qytetarit në konsultimin publik dhe buxhetimin pjesëmarrje është shumë i ulët, pothuajse i papërfillshëm. Dhe në këtë aspekt, nëse do të shohim pikërisht marrëdhënien që krijohet midis qeverisë vendore dhe qytetarit për të arritur dhe për të bërë politika për të zgjidhur problemin e qytetarit, kjo nuk ka ndodhur me bashkitë. Haxhimali, Rama ideoje dhe ndarjen rajonale, që i jep një pamje edhe lëvizjes së popullsisë, pra demografisë. Modeli ndarjes në rajone, ka mundësi të zbatohet në Shqipëri të funksionojë? Ka një problem të madh pa klasa politike me
me modelin e qeverisjes vendore. Dhe kur e bëri në 2013, edhe tashti, në fakt, të dyja palët po diskutojnë në rrugë shumë të gabuar. Kam thonë që në atë kohë, që mos filloni me bërë lojra numrash apo hartash, sepse ne e pam që harta që bërë nuk në dhe rezultat. Shqipëria sot ka nevoj të përsaktoj çfarë modeli i qeverisjes vendore, modeli organizativ, territorial dhe administrativ i funksionon 28.000 km katror dhe 2.8 milion shqiptarve. Ka një parim që është fare i thjesht, parimi i përshtatshmërisë bazuar në kontekstin lokal. Çfarë do thotë kjo? 308 komuna dhe 65 bashki vërtet e fragmentarizuar nuk na dhan rezultatin e duhur, por kishim demokraci goxha, qytetarët vendosnin atje. Por shumë mirë që u bë reforma. Shkuam tek 61 bashkit. Kemi këto probleme që kemi sot. Do të thotë që ky numri nuk na e zgjidhi problemin. Cili është problemi? Sepse klasa politike nuk ka përcaktuar qeverisjen vendore e do vetëm me një nivel, pra do të ketë vetëm bashki, edhe le t'i themi, i don bashkit kështu si që janë të zgjerua, i don bashki urbane, apo disa bashki rurale, apo i don mikse, edhe dyta, a kemi nevoj për nivel të dytë të qeverisjes vendore? Vendet fqime ne nuk kanë nivellet dytë qeverisjes vendore. Për tej, kanë edhe nivel të dytë, si është Këshilli i Qarqeve, që nuk u reformua në atë kohë, por pritet të reformohet tani. Për mua ekzistojnë të dyja opsionet në fakt. Edhe për një rritje të numrit të bashkive të arsyeshme, kryesisht në disa bashki që janë relativisht të mëdha, mund të krijojmë bashkimin e dy apo tre njësive administrative, duke krijuar një bashki, një institucion kushtetues, me kryetar, me zgjedhur, me administrat, rritet përfaqësimi, rritet përgjegjshmëria, sigurisht rëndon mbi aspektin ekonomik, por kemi më shumë demokraci për cilën i mungon Shqipërisë. Nga ana tjetër, mundet, është dhe kjo opcion, mund të shkoj edhe me zmadhim, që Rama e ka qef, pra me shkrirje, me deduksion, të kalojmë nga 61, edhe si që e kam dëgjuar, që kemi nevoj, thot aji, të shkojmë në 36, në ato modelet e rrethëve, që kanë qenë dikur, krijojmë bashki shumë më të mëdhaja. Në këtë rast, sërish del çështja, kur krijojmë bashki kaq të mëdhaja, por çfarë na duhet niveli i qarqeve? Zoti Mziu e di, me 11 vjet eksperiencë, nuk mendoj që ka pas në bashkëpunim, pavarësisht marrëdhënieve që mund të ketë qenë, por institucionalisht nga ana kushtetuese as nuk të kanë dhënë, as ai as po nuk po ndaloj ke prefektura pastaj. Pra në këtë drejtim theksoj që është rasti mirë që ka një komision me ish kryetar, me njerëz që kanë kapacitete dhe le t'ia sugjerojnë kryeministrit ose çfarë modeli shko kësaj Shqipërie. Pra jemi akoma në fazë eksperimentesh. Kryeministri e ka qef këtë eksperimentimin, por do merrem thjesht tek një pjesë. Centralizimi që përdor sot kryeministri. Në vitin 2014, ne si shoqat e bashkive, kena bërë dhe paralelizm, për shembull, po më kujtohet si rast atëherë vetëm në Elbasan ishin rreth 53 apo 55 drejtori rajonale që i kishte vetëm qaku i Elbasanit. Ndërkohë, po themi, kërkoj për të centralizuar pushtetin vendor nga 373 njësi që shkojnë në gjithëdhëni. Spajtu themi që në Itali, në Francë, ku do, ka, po themi, nga 8.000 sa njësi, pa që rëthot që ka një mesatare 10 herë apo 20 herë më pak se sa kemi ne mesatare në Shqipëri. Pra nuk është argument centralizimi për të rritur kompetencen apo kontributin e shërbimeve ndaj qytetarit. Së dyti duhet themi që kryeministri duhet të heq dublimin e kompetencave. Pra dhe atë kompetencë që sot e ka pushteti vendor, dhe që ja ka deleguar një pjesë prej tyre, ai vazhdon që ta ushtroj me drejtori satelite të tjera, pra tek një konsumator, tek një biznesmen, tek një qytetar, shkojnë po themi edhe bashkia, sepse ka kompetencë, por shkojnë edhe pushteti qendror. Më merr një rast konkret. Për shembull, po morim ndërtimet pa lejë. Po. Pra ka IKMT dhe vetë bashkia, shkon po themi dhe IKMT-ja qendrore. Dhe po më rasin vetëm bashkinë e Këmbës, sa mbaron të, po themi, kontrolin që shkonte inspektorati vendor, vinda e qëndror,
po prap, ose shkon të dikush për mjedisin, vinte po prap nga ministria. Pra ka dublim kompetencash që është një kosto e jashtëzakonshme për banorët. Së dyti, rajonalizimi që kërkohet, po më rastin Dibër, me qenë se jam dhe drejtues politik i qakut Dibërës, po më rastin Dibra, në vend që tishte, po themi, centralizim bi bazë qarqesh ose prefekturash, ai ka bërë një rajonalizim për te i kësaj, dhe ka bërë, jo vetëm rajonalizim, po ka përdoru, po themi, një turli rajonalizimi. Për shemu, Dibra, ose qakut Dibërës, ka drejtorinë arsimore, rajonale në Durrës, ka drejtorin e mirëmbajtjes rrugëve në Shkodër, ka drejtorin e pyjeve në Tiranë, pra një miksim që nuk e kupton se ku duhet drejtohet, dhe më trego si ka mundësi, po themi, një mësus që duhet shkoj, po themi, tek drejtoria arsimore në Durrës. Në një kohë që po shkosh në Kosovë, arsimi është kompetencë e pushtetit vendor, pra është vetë bashkia e që merret edhe në me personelin, edhe me kompetencat e shërbimeve ndaj arsimit, pra ajo çfarë duhet themun, rajonalizimi, centralizimi janë instrumenta që shkojnë në dëm të pushtetit vendor dhe në dëm të drejt për drejt të qytetarëve. Dhe ndërkohë, ky lloj centralizimi duhet ndodhë tek pushteti qendror dhe ky delegim kompetence duhet shkoj drejt pushtetit vendor, sepse vetëm pushtetit vendor është më pranë qytetarëve dhe që mundet që ta luajë më mirë se askush tjetër këtë rol. Mirë, për situatën ka pasur një deklaratë edhe nga ministra Ibrahimaj, e ndjekim çfarë ka thënë. Fatmirësisht, GDP-ja ka ardhur në rritje dhe është rritur gjatë gjithë këtyre viteve dhe kjo ka sjell në 40% më shumë transfert për të gjitha bashkitë. Dhe nga ana e performancës fiskale të njësive vendore, nëse do të shohim historikun e detyrimeve të prapambetura, në 2015-ën, vlera totale detyrimeve të prapambetura ishte 12.1 miliard lek, ndërsa në fund të vitit 2021, kjo vlerë është 6.5 miliard lek. Në varësi të kategorizimit të secilës për bashkive, secili prej jush që bie në ato kategori, duhet që brënda datës 15 korrik të dorëzoj pranë Ministrisë të Financave dhe të Ekonomisë një plan rigjit të detajuar për masat që do të marë bashkia në kuadër të daljes nga situata e vështirësisë financiare në bazë të gravitetit të saj. Ishte kjo pra deklarata e ministres Ibrahimaj për sa i përket masave që bashki duhet të marrin për të dalë nga situata e vështirësisë financiare, duro në nivel fiskal. Duhet të ripar gjë për sa i përket taksave vendore dhe menaxhimit të tyre sjeshtë. E para njëherë duhet të them që po përdor Ministria e Financave në këtë rast po përdor një tag ligjor, ai ndodhet në ligjin e financave vendore për bashkitë të cilat janë vështirësi financiare. Instrumenti pa përdorur më parë, me sa duket, është shkopi i fundit që do të përdori qeveria qendrore për të rritur presionin ndaj bashkive të cilat sjellin probleme pa qëndrueshmëri financiare, pra probleme financiare. E dyta, unë them që përsëri nuk i shkëputem asaj që thash më parë, pra rrethi vicios tashmë është i krijuar dhe problemi është që ku do të ngelet topi. Të dyja qeverit, si vendoria dhe qendroria, apo lozin me ato instrumentet të cilat ato kanë, me fshtësia e disa bashkive, në fakt, për të ndryshuar nivelin e tyre të ardhurave, edhe pse të ardhurat totale, thamë edhe një herë janë rritur, nga të ardhurat e vetat bashkive janë rritur, mund të shtyjë qeverin pikërisht për të përdorur këtë instrument ligjor, i cili pse jo, në fakt, në panel u argumentua edhe si instrument politik, apo jo. Çfarë ndodh? Unë besoj që ka një marrëdhënie jo besimi midis qeverisë qendrore dhe qeverisë vendore. Në fakt, për të rritur këtë bashkëpunim dhe për të rritur këtë ndërveprim midis politikave zhvillimore në nivel vendor dhe nivel qendror, u ndërtua dhe këshilli konsultativ dhe Haximali është gjithmonë prezant në këtë këshill, pikërisht për të integruar politikat midis qeverisës qendrore dhe vendore. Shpesh-shpesh, të paktën me eksperiencën time, këshilli konsultativ nuk ka bërë gjë tjetër veç se ka lënë disa mesazhe të pa përpunuara. Siç ka qenë, po them edhe dua t'i kthejmë rastin e taksës pasurisë, sepse në fakt taksa e pasurisë edhe një herë është një taksë e cila duhet të ketë vëmendje nga qeveria vendore.
Mos harrojmë, po japim një shifër. Aktualisht taksa e pasurisë në rang kombëtar mbledh vetëm 0.3% të PBB-s. Kur nis reforma, vlerësohej që ajo mund të arrinte në 0.8%, 0.5, 0.8%, që do të jepte një ndihmë të madhe bashkive për të siguruar një raport më të mirë të autonomisë financiare. Pra pikërisht atë 1% të PBB-s që vjen si transfer të pakushtëzuar nga qeveria qendrore drejt qeverisë vendore mund të përmirësohej me taksën e pasurisë. Çfarë ndodhi? Në 2018-ën qeveria së bashku me një asistuar nga me fondet e SIDA-s një projekt me ekspertë ndërkombëtar shpalli kadastrën fiskale. Dhe kadastra fiskale ndër të tjera kishte edhe një element shumë të rëndësishëm, nga pikpamja impaktit që ajo do të kishte në realizimin shtimin e të ardhurave, që ishte agjendja tatimore. Dhe në projekt ishte cituar që agjenta tatimore do të vendosej OSHE-ja. Bashkitë u trëmbën nga presioni i lartë që mund të vinte nga OSHE, si rezultati i marrëdhënieve ndërsjetëse që kanë me ujësiecat e tjerë dhe filloi lobimi. Nga disa kryetarë të bashkive, në fakt përfundimi ishte që agjenti tatimor nuk u vendos. Agjenti tatimor nuk u vendos dhe nëse do të shohim në fakt performancën e taksës së pasurisë, ajo ngelet ende nën performancë. Ka 4 vite, projekti që është në vijim, dhe ai nuk arritur rezultatet e prishme. Besoj ka mbaruar faza e parë, po futemi në fazën e dytë. E vetmja bashkim në fakt që unë shoh të paktën me anë të asaj çfarë ka ndodhur, që u ndërgjegjësua dhe kuptoi që nëse nuk do të shfrytëzonte këtë tagër ligjor, atëherë qeveria qendrore me shumë drejt mund të futej, është Bashkia e Tiranës, e cila ka aktivizuar një grup të mirë për sa i përket menaxhimit të taksës pasurisë. Kryesisht mbi banesat, e cila pritet më pas të kalojë. Ndërkohë që bashkitë e tjera janë ende nën performancë për sa i përket kësaj takse. Kështu që dalim në të njëjtin. Siko, unë po bëj dy komente. Ja, vazhdo. Po bëj vetëm dy komente. Lidhem me ministrin, përsëri ministria nuk argumenton, edhe po ti po shohësh buletinin e fundit të emetuar, është e kundërta, thotë që kanë qenë borxhet 12.1 miliard, edhe janë përgjysmuar në 6.1, është absolutisht e pavërtet, sepse po ta shohësh buletinin, është rritur masa e borxhit bashkive, po themi jo borxh, marrja borxh, po borxhi ndaj tretëve, pra ke investime, ke sa duash kontraktorë që kanë kryer investimet dhe nuk i kanë marrë parat, po themi nga 3 apo 4 vite, apo 5 vite. Një tjetër instrument, unë i kujtoj për shembull vetëm rastin e ujësiesit të Durrësit. Sot ujësiesi Durrësit ka debi tek OSHE-ja më shumë se sa 50 milion euro. Pra, e kupton, vetëm në këto 4-5 vitet e fundit ka krijuar një borxh prej 50 milion euro, po sipas asaj janë dhe mjaft ujësiesa të tjerë dhe shfaqet që borxhi është difishuar, jo është përgjysmuar, siç thot ministria. Për shkuar po themi tek taksa pasurisë që me të drejtë zoti Duro e tha, unë nuk po them që nuk ka pas vullnet. Është vërtet që edhe s'ka patur vullnet ndoshta nga kryetarët e bashkive për ta mbledhur këtë taks, për të ruajtur ato marrëdhëniet e mira personale në funksion të votës. Unë di them këtë që në bashkinë e Komzës sa kam qenë unë në drejtimin e bashkisë, taksa ka qenë rekord mbledhja e taksës, kuptot me atë tarifë sa ishte vendosur, por një instrument i cilin ka ndikuar negativisht që ne nuk kemi arritur atë përqindje që thot dhe kolegu që do të ishte 0.8% e GDP-s mbledhja taksës pasurisë, është një instrument. Sot ne kemi kadastrën urbane ose hipotekën që nuk ka dorë fare pushteti vendor. Pra, gjithë kolegët kryetar bashkije, ish kolegë gjatë një kryetar të bashkive, nuk kanë asnjë lloj aksesi. Ato nuk e dinë se sa është taksa pasurisë, sa është numri dhe sasia metra katror që ka të bëjë me ndërtesat, me tokën urbane, me tokën po themi bujësore, si instrumenta. Pra, jo vetëm që nuk është kompetencë, por nuk ka edhe një sistem të informatizuar që ta di, po themi kryetari i bashkisë, të bëj vjelën e saj. Jo vetëm që nuk ekziston kjo, por sot bashkia, jo vetëm që se ka kompetencë, por edhe për tek saj, pra ajo çfarë duhet ndodh, duhet që kadastra urbane, hipotekat, duhet jenë kompetencë për shtetë vendorë, dhe duhet ndodh informatizimi që jo vetëm kryetari i bashkisë, por çdo qytetar të futet në sistem dhe të shohë se sa është sipërfaqja e tokës apo e objektit apo e çdo lloj që ai ka, që pastaj ta konvertoj, po themi, dhe të shohim se sa ka qenë, po themi, kjo bashki apo
Ky numër bashkish korrekt me mbledhjen e taksës pasurisë. Pra, ajo është fare unë duhet them njëherë, delegimi i kompetencës, informatizimi i pronës që s'ka ndodhur akoma, që u ngrit më të madhe që do të mbaronte një kohë rekord, dhe ndërkohë po jap edhe një tjetër instrument. Një kryetar bashkisë sot në dallim nga para 2015 deri në 2015 bëi ajo numri popullsisë bëi me listë manuale se sa ishte numri i popullsisë, duke hequr vdekjet apo largimet dhe duke shtuar lindjet. Nga 2015 dhe këtej, ne një kryetar bashkisë nuk e dinë se sa është numri i votuesve. Duhet i drejtohet ministrisë, ministri aleati dhe pastaj vinë një statistikë përpara. Pra, si ka mundësi pushteti vendor nuk ka një statistikë, nuk ka të drejtën e informatizimit apo statistikave. Po, që të ketë akses, Duro, se jemi në limitet e kohës. Po, në fakt, konfirmoj ato që thot Zotim Ziu, bashkia Kamës ka qenë në bashkim më të mirë përsa i përket informacioni për pronën. Kishin filluar një projekt pilot dhe konfirmoj këtë, se në fakt u çuditëm, i gjetëm ata çuna dhe goza që punonin brenda në ambientet e këshillit bashkiak që ishin futur atje, duke hedhur të dhënat. Problemet e pronës në fakt kanë filluar që në vitin 1990 dhe ende janë pazgjithshme. Por kjo u kuptua nga qeveria qendrore, e cila krijoi klauzola ligjore për të shkuar dhe për të targetuar taksën e pasurisë edhe nëse kjo do të kishte probleme ligjore. Në fakt ndoshta ende vazhdon jetë e pakuptueshme nga pikpamja e bashkiakëve. Ka disa klauzola përdoruesi i cili shkëputej nga detyrimi ligjor që kishte personi nëse ajo nuk ekzistonte në kadastrat, kështu që në kadastrat juridike të pronës. Pra, ky instrument u vure dhe u inserua në ndërtimin e kadastrës fiskale. Megjithatë përsëri kjo nuk funksionoi. Bashkitë ankoheshin sepse nuk kishin dhëna, qeveria futi një instrument teknologjik po themi që dhënat mund të përditësoheshin brenda një sistemi i cili ishte më transparent, bashkëritë përsëri prisnin që qeveria të jepte mundësi për të bërë, e prandaj them këtu fajin mbetet ende 50-50 dhe në këtë rast pushtetin që ka qeveria qendrore është gjithmonë fitues për të lënë bashkitë në presionin e asaj çfarë kanë gabuar ato me 50%. A Gjumali për ta mbyllur bashkë? Shiko, për ta mbyllur bashkë shkurt për ministren, deklaratën e saj. Deklarata e saj që kërkoi disiplinim financiar të dy bashkive që janë prag parlamentimi ishte për ta amortizuar atë që i tha Rama, do ju dërgojmë guvernator atë administratorin. Ato po e shtymi herë, po i them deri me 15 korrik të sjellin një dokument dhe ato mund ta sjellin, ata e rregullojnë do shkrym këtu do ulim kaq. Një strategji se mund të dalin për dal nga situata sepse ajo gjë nuk do ndodhe, administrator nuk ka kohë se nuk lejo ligji të shkojë pasi ne për 6 muaj kemi zgjedhje, nuk lejohen ndryshime ligjore, po desha të vetëm shkurt të fare lidhur me çfarë thot ligji 68-2017 për vetë qeverisjen vendore që ka raste kur mund të shkojnë administratorët, por ajo që nuk më le shihet mirë është që këtë situatë kemi pas në 2015, 2016, 2017 dhe pse ndodhi sot. Pra ka atë rekordin politik kjo situatë dhe asgjë më shumë nuk më le. Është për ta mbyllur. Në fakt, nuk pajtohem shumë kur diskutojmë për çështjen e pronave në për bashki. Me thënë drejtën, bashkitë sot, spaku këto 4 vitet e fundit, ajo që kanë shfrytëzuar më pak është të ardhurat nga setet e tyre vendore që ato kanë. Dhe pjesa tjetër është ajo që Zotim Ziu tha, edhe për interesat të tjera nuk e kanë zgjeru bazën e tatim paguzve. Dërsa liberalizimi i ligjit për taksën e pronës, ne kemi punuar bashkë në atë drejtim. Sigurisht, popullimi i kadastrës është problem, por ama, kam thënë një gjë bashkive dhe kur kemi qenë me stafin tënë, askush nuk e pengon bashkin t'i dhe metrin si përfaqës së objekte dhe të taksoj. E kalon për ato qëllime politike që zotin ziu sa. Mirë, unë ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio sot. Ne kemi ardhur në fund. Bashkëtakojemi nesër sërish në orën 14:00.